sot pas sesionit e Këshillit Kombëtar për Sigurinë Kombëtare kushtuar situatës në veri të Kosovës, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se Serbia do të marrë parasysh masat ndaj Prishtinës në ditët e ardhshëm dhe pas do të dalë me to. Ne duam të tregojmë vullnet të mirë dhe të japim kohë Prishtinës për të ndryshuar vendimet e saj të këqija, nëse ata nuk duan, ne do të marrim masa për të mbrojtur Serbinë, tha Vučić. Ai shtoi se e informon antarët e Quintës për këtë si edhe përfaqësuesit e Bashkisë Evropiane. Unë u thash atyre të gjitha në fytyrë, Serbia nuk do të pranoj politiken e një akti të përfunduar në mënyrë që veprimi kriminal i dikujt të marrë legalizimin dhe legitimitetin ligjor. Ju mund të bëni çfarë të doni me dhunë, por pa vullën e Serbisë, tha Vučić. Ai vuri në dukje se NATO-ja duhet të reagojë ndaj dhunës fizike dhe nëse NATO nuk reagon, ai tha se kjo nuk do të thotë se do të kemi një ndjekje tjetër për popullsinë serbe, as stuhi dhe as vetëim nuk do të ketë më. Presidenti Aleksandar Vučić tha sot se Serbia nuk dëshiron të ketë qëndrim hakmarrës ndaj Prishtinës duke futur disa masa. I pyetur se si e komenton deklaratën e zëvendës kryeministit të Kosovës Bislimi se asociacioni i komunave serbe nuk do të formohet, Vučić tha se ai e thot të vërtetën vetëm kur bëhet fjalë për synimet ndaj serbeve. Urrejtja e tij ndaj serbëve është e madhe dhe atij duhet i besohet për këtë, sepse atëherë ai po thot të vërtetën, vuri në dukje Vučić. Ai tha se don të dëgjon nga Bashkimi Evropian nëse marrveshja e Brukselit është e vlefshme ose jo. Ne kemi pyetur Bashkimin Evropian nëse ka marrveshje të Brukselit apo jo, pse duhet të vim në Bruksel nëse nuk ka marrveshje të tillë ose vetëm për Prishtinën është e vlefshme atë që kur atyre u pëlqejnë, ajo të zbatojnë marrveshjen dhe kur ata nuk e pëlqejnë atë nuk e zbatojnë, tha Vučić. Numri i serbëve të mbledhur në vetkalimin i Arinje ku po protestojnë kundër daljes së njësisë speciale të Prishtinës dhe vendimit për anulimin e targave serbe sot është dukshëm më i lartë se dje, raporton reporteri Kosova Online. Gjithnjë me shumë qytetar po i bashkohen me ata që kaluan natën në vendkalimin i Arinje, cili është bllokuar për trafik që nga mëngjesi i dieshëm në shenjë proteste ndaj masave të zbatuara nga qeveria e Kosovës. Nga rruga nata me prashme në Jarinje kaloi në mënyrë pasore dhe pa asnjë incident. Serbët e mbledhur qëndruan zgjuar gjatë gjithë natës rreth zjarreve në grupe prej rreth 10 vetash, antarët e njësisë Roso nuk ishin të dukshëm. Ata ishin pranë automjeteve të tyre të blinduar dhe nuk ishte provokime. Njerëzit që i bashkohen protestave sjellin ujë, ushqim dhe rrobë të ngrohta me vete, kështu që përshtypja është se serbët nuk kanë ndërmend të largohen nga protestat. Sot drejtori i zyres për Kosovë dhe Metohi Petar Petković u bëri thirrje serbëve në Kosovë dhe Metohi që të mos reagojnë ndaj provokimeve të fundit nga ana Prishtinës, duke theksuar se Serbia do të luftojë për popullin e vet me paqë dhe përparim ekonomik. Petković tha se një lëvizje e tillë nga ana Prishtinës është e paparë dhe se kryeministri i institucioneve të përkohshme të Prishtinës Albin Kurti dëshiron të shkaktojë incidente dhe destabilitet me çdo kusht. Përshëndes popullin tim dhe të drejtën e serbëve në Kosovë dhe Metohi, i cili mbron me vendosmëri të drejtën e tij për lirinë e lëvizjes dhe jetës, tha Petković për TV Pink. Kosova promovon stabilitet dhe siguri jo vetëm për qytetarët e saj, por edhe për rajonin dhe me gjërë, tha kryeministri Albin Kurti sot në hapjen e konferencës FSK dhe partnerët. Kurti theksoi se Kosova synon të jetë pjesë përbërëse strukturave të sigurisë rajonale dhe globale, veçanërisht i NATO-s dhe Bashkisë Evropiane, si dhe të promovoj marrëdhëniet fqinësore paqësore me qëllim të rritjes së stabilitetit dhe besimit mes vendeve në rajon. Kryeministri Kurti shprehu mirënjohje të thellë për rolin e rëndësishëm që ka NATO-ja përmes KFOR-it që ka luajtur në zhvillimin e sektorit të sigurisë dhe ruajtjen e një mjedisi të sigurt në Kosovë. Vendimi i një anshëm i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti për të nisur një sitin special në veri të Kosovës pa koordinim me Shtetet e Bashkuara do të ketë pasoja të mëdha, shumë dimensionale në ditët dhe javët e ardhshëm, tha këshilltari ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçit, Artan Behrami.
Me këtë vendim Kurti hapi rrugën për reinstalimin e strukturave paralele në veri, rihapjen e barikadave dhe rojet e urës, tha Behrami për portalin Kosova Online. Ai beson se vendimi i Kurtit nuk është i rastësishëm dhe synon të ndal dialogun dhe të zhvlerësoj të gjitha marrëveshjet e arritur në dekaden e fundit në Bruxelles dhe Washington. Një përpjekje për të ndryshuar historinë e Kosovës nuk do të jetë kurrë në përshkrimin e detyrës së kryeministit të Kosovës. Kjo është bërë për mrekulli të presidentit Serb Vučić, shtoi Behrami. Analisti Baton Haxhiu thot se ai dyshon se Kosova do të ketë fuqi për të vendosur reciprocitetin e veri dhe kjo është arsyeja pse kryeministi i Kosovës Albin Kurti në fakt po punon kundër vetes me vendimin për targat, raporton Ekonomia Online. Haxhiu përshkroi vendimin e Kurtit për të vendosur reciprocitet me Serbinë lidhur me targat si diçka pretej fuqisë së Kosovës. Problemi është në fuqinë e shtetit të Kosovës dhe Albin Kurtit, nëse kryeministi në konfliktin me Serbinë dhe Veriun nuk e vlerësoj si njësinë jonë speciale është në gjendje të ruaj krenarinë e saj dhe krenarinë e shtetit tonë, atëherë për fat të keq Albin Kurti punon kundër vetvetes, tha Haxhiu. Moti sot do të jetë me vranësira dhe i freskët, me temperaturën më të lartë e ditës deri në 22 gradë Celsius. Moti ngjajshëm pritet të jetë edhe në 3 ditët e ardhshme.